do të duhet që bashkia të ushtronte të gjithë kompetencën e saj mbi territorin dhe të mbante nën kontroll veçanërisht prezencën e njerëzve që hynë në fushën e mbetjeve urbane, ata që përdoren nga kompanitë, nuk e di, riciklimit, mbledhin metalit apo plastikat, sepse çdo prezencë e pakontrolluar mund të bëhet shkak për dëmtime serioze të projektit, duke përfshirë kryesisht zjarret që mund të çojnë në dëmtime të edhe të geomembranës që bën mbrojtjen e mjedisit nga mbetjet urbane.